ta rregullonin jetën e qytetarit të Kosovës. Për ta shënuar ditën e Evropës, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka mbërritur sot në Ukrainë. Këtë ajo ka bërë të ditur përmes një postimi në llogarinë e saj në Twitter. Ajo u shpreh mirë që u kthye në Kiev, në vendin që sipas saj vlerat e shumëshme evropiane po mbrohen çdo ditë. Për këtë, sipas kryekomisionerës, është vend i përshtatshëm për ta festuar ditën e Evropës. Europiania tha se mirëpret edhe vendimin e presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky për të bërë 9 majin ditën e Evropës edhe në Ukrainë. Ndrojmë temën.